Me afrimin e festave të nëntorit, policia rrugore ka shtuar patrullimin në teren për mbarvajtjen e qarkullimit. Shefi i qarkullimit rrugor u shpreh se në çdo vit ka një plan masash për periudhën e festave, pasi pritet shtim fluksi për shkak të ardhjes së emigrantëve. Festat e nëntorit ose festat e fundvitit, na policia e shtetit merren të gjitha masat ku bën pjesë dhe policia rrugore dhe ne do jemi në shërbim të qytetarëve me qëllim për të siguruar lëvizjen e mjeteve dhe parandalimin e aksidenteve rrugore. Të gjithë qytetarët bëj një apel që të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, jo vetëm drejtuesit e mjeteve, por të gjithë përdoruesit e rrugës, si këmbësorët dhe njerëzit që udhëtojnë me mjete, të vendosin rripin e sigurimit dhe të respektojnë normat e qarkullimit rrugor. Tarka tha se shkeljet që konstatohen më tepër janë mungesa e vendosjes së rripit të sigurimit, parakalimet e gabuara, mos respektimi vijave të bardha në qytet, si dhe përdorimi celularëve nga ana e drejtuesve.